Kaluarit të pacientove me insuficiencë renale në qytetin Elbasanit i erdhi fundi. Prej muajit prill, shërbimi do të ofrohet edhe në spitalin rajonal të qytetit. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu inspektuan repartin e hemodializës dhe kushtet në të cilat do të ofrohet në ditët e ardhshme për pacientët. Prej këtij muaji, ky shërbim do të ofrohet falas për 1050 pacient. Sa kohë ke qenë hemodializë? 8 vjet. 8 vjet. Ke bërë turën të tretë, të katërt, a? Mos më pyet. Mos më pyet për të. Ku banon? Në banon në qytet? Prej atje. Në Tiranë 8 vjet tashim filluam. Do shkojmë në Tiranë 3 javë. Po. Me Korçën përmbyllim të gjithë investimin e bërë nga partneritet publik-privat, investimi i cili është rreth 4 milion dollar, qoftë në infrastrukturën spitalore, qoftë në pajisjet mjekësore. Investimi e ka kthyer në një qendër multifunksionale që ofron për këta pacient edhe shërbime të tjera mjekësore dhe laboratorike. Qendra është pajisur me 27 makina, prodhimi një ndër markave lider në botë në fushën e hemodializës. Risi është përdorimi i filtrave të dedikuar sipas nevojave specifike të secilit pacient. Hemodializa sot ofrohet për 290 pacientë në Vlorë, Shkodër, Lezhë e brenda këtij muaji edhe në Korçë, sa më pranë qendrave të banimit në kushte bashkohore. Më pas, kryeministri ishte në familjen Osman Rexha në Shushicë, të cilit i dorëzoi dhe lejen e legalizimit për shtëpinë. Në bashkëbisedim me familjarët, Rama shpreh se situata në spitalin Elbasanit ishte në gjendje skandaloze dhe ndërtime pa leje në ambientet e tij.